Qyteti I Durrësit ka kaluar një ditë tjetër pozitive për sa I përket shifrave të prekurve nga COVID-19. Sipas të dhënave të përditësuara nga Ministria e Shëndetësisë, të bëra sot publike, ky qytet vazhdon të ketë deri mesditën e kësaj të shtune 42 persona të prekur nga koronavirusi, ndërkohë që në total në vendin tonë shifra ka shkuar sot në 528, duke regjistruar 9 raste të reja të prekurve vetëm gjatë 24 orëve të fundit. Qyteti I Durrësit, që prej pasdites së të premtes, si mbar vendi, është futur në karantinën e fundjavës, e cila do të zgjas deri në orët e para të mëngjesit të ditës së hënë. Ndryshe nga javët e tjera, ndalimi I lëvizjes dhe çdo lloj veprimtarie dhe shërbimi tjetër në qytet, përjashto ato jetike, nisi që ditën e premte, si mas kjo e ndërmar për të parandaluar për hapjen e COVID-19. Nga një vëzhgimi bërsot nga kamera e televizionit Adrianet, rezulton se qytetarët kanë respektuar karantinën, dhe pse besimtarët ortodoks kremtojnë këtë fundjavë festën e madhe të pashkve. Pran kishës Apostull Pavli, Shën Asti, ku ne ndalua me kamerën ton, duke qartë se është respektuar vendimi, që mos të mblidhen besimtar për të parandaluar për hapjen e epidemisë. Ndërkohë që në një ditë normale pashke, kisha do të gumëzhinte nga besimtarët.